Komisioneri për çështjet ekonomike të Bashkimit Evropian Oliren minimizoi mundësinë e sanksioneve më të ashpra ekonomike kundër Rusisë për shkak të aneksimit të Krimesë. Asnjë europian i ndjeshëm nuk do donte të shihte sanksione ekonomike përveç se nëse Rusia përshkallëzon krizën, ka thënë Ren. Në kuadër të një samiti në Athinë, Ren po ashtu tha se Bashkimi Evropian do të bëjë një pagesë të shpejtë të ndihmës financiare për Ukrainën. BE-ja është zotuar se do ta ndihmojë Ukrainën me një paketë prej 11 miliardë eurosh, së bashku me Fondin Monetar Ndërkombëtar.